O nogă? Cu e, mă, bă? Că-i fătură în fleată? Ha? Ce, mă, ceaca? Ce, ceaca? Ceaca, da. Că mă vejit în oră. Ceaca? Și vla im ca boxe de într-o antă. O, păi, diu-mi că n-ai folie, la. Cu e, di? Cu e? O, la? Sgard. Aș spitale. Po, în spitale ești. Aș rând. Shumë rând ești. Po, qatë vit arëndoj më shumë. Jo, ti bisht aletosh. Po, ke mend ka nga kolektivi, ka shoku ty. O, zotni, prit më bur, pricat, bot më mirë dhe vje unë e takoj. Po, bë më mirë, s'kam nevojë për ty unë. Aty s'ka ngjerë kush pa ardhë. Hallat, tezët, shokët e vetë. As i shoku im s'ka ardhë. Hajde, të lutem, shokën dhe doktorët që kam dhe unë shokë. Po, se më bur, se a më kishte dalë i erë pas... A do vish apo jo? Po, nuk edhe me më shtetë, mo. Po, do vish, dhe ti Allah, Allah. Hajde. Tafe, tafe. Ure da. Ka loshi me t'pa. Kush ka loshi? Loshi, loshi. A, loshi, a. Loshi, loshi. A, loshi. O, më falje. Si e, taf, si e? Ure da. Si e, the? Po, si më tjatër jam. Po, si ndodhi? Si? Po shta të themër ti, ishe t'i shesh, mu këpu të frenat, edhe më falës është më bajnë, orti. Po, nuk kishtë në i pëmë që t'ja fusër e pëmës mos bie ngrim? Po, ku ka pëmë, ato ishi këputur atë të tërë, orti, më bëfësha. Po merën pak mendë. Që a thonë doktorët? Doktorët? Më tha i doktor i fundit që erit ashtë i për vizit. Më tha o redjali, tha. E ti që jesh i më tjatër, tha. A shu, e? Falem derit, i tha shumë. O më fashës maj këto të shkretat. I sekon, ta, i sekon. Pak tuti. Por që më kësi jelë t'i këtu mu? Një gjoj port e vlajtatune? Ja, nëse. Ndje shumë keqë. Ose thuj të rimirë, ose unë, po higi. Ka që përthëm. Se këma gjuj 100.000 lekë unë ke dentisti. Pse? Zbardha dhomët. Shri si mi boni, një zverdi prapë. Gjë funit. Ke drejtë. I flasëm, ke drejtë. Kafe. Qa bëndi këshu? Qa bëndi? A i len halë të veta, punë të veta, vjen me të respektu. Ti qa bëndi, vërë. Gje ma mirë. Halëve, tezve dhe ma beti, gjithë, vetëm shokutem së për e bokësu ti. Ma qatë i mbaj mërë? Mbaj. Po i mbaj. Ha. Për gjithë dhe taf, pirë. Jo mua. I thoi loqit të largohet se nuk i mbaj do të këto porët. Si e të përzije? E përzije. Ma qatë i mbaj mërë? Loqo, a darim pa këqy për jashtë? Se? Oshë për të mjën tate. Se është pa... Si u vjezorë. Po më përseti mu të shi, unë lash gjithë punë të mija erë dhe këtu me jo respektu, e ju po më cini për jash, hapo i sekon. Taf, një gjo këtu ti taf. Unë vi me të respektu, e ti më qitë për jash. Nuk kom pa njeri më degenerum se ty. Shërë dhe ime, që kërë loqi. Jo, jo, unë vi këtu me të respektu, e ti më përze. Po që ti për jo nuk të përzura unë, baba jo, mon nuk më bajnë nga to. Ja, që kërë. Po këti paska i goja farë, e tu paska i goja farë qënë? Po që alla fosa mane. Një gjokë të tafë, nuk kam pa njëri më përdhatë se ty. Edhe, falni shumë, këte që më keni bo më sot, nuk ka i laqë roba që e la. Familje degenerume, familje përdhatë se shkeni qenë gjithë jetën. Ju pjerë që në tila raste. Me të hëngër të mërë të hëngër. Për në bjithë si motorë.